الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العظيم Të dashur vëllezër, hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahu Dhul Gjelal. Ndërsa salatet, selamet tona, përshëndetjet tona të përzemërta, me plot respekt, dashuri dhe sinceritet, i akushtojmë edukatorit tonë suprem, pra Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Njashtu përshëndesim edhe familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik, paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të gjitha ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Gjithashtu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Përshëndetja jonë është paqë, selam. Pra assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Vëllezër të dashur, ajetin që lexova para jush është jon ajetet e para të surës së bekuar, suretul mulk. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë duke kaluar me shokët e tij rrugës, devja e pejgamberit u ndal në një vend edhe sikur ndëgjonte. E kishte ulur kryet edhe ndëgjonte. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, linja rahat. Pasi ndejti pak, qëndroj në atë formë, e ngriti kryet dhe vazhdoj të hecë. I tha një Resulullah, që është kjo? Tha, këtu është varri i një dëshmorit, varri një shahidit që ka ra shahid, dhe aj ishte duke kënduar suretul mulk, devja undal të ndëgjor. Edhe devja ka ndëgju Kur'an, edhe gjinët ka ndëgju Kur'an, edhe druni i thot ka qajt për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj preferohet, është mirë, për ata që dini të lexoni Kur'an, e ata që edhe mo nuk din, ne thamë se nuk është vonë. Nuk është vonë të mësohet Kur'ani. Utlub al-ilme min al-mahdi ila al-lahd. Kërkoni diturinë, sidomos diturinë e fejes, sidomos mësimin e Kur'anit. Nuk ka moshë, 50 vjet i kam bon, i kam 60 vjet, ka kalu koha le, këto janë vezvese. Këto janë mendimet përzira me vezvese. Nuk mund une, vonë bon, ka kaluun. Ja, mëse gjuko veten me mos mundje kur ti mundesh, elhamdulillah. Kur ti ndëgjon, kur ti shef, kur ti ke trun, ment, mëse bon veten të pa mundshëm kur Allahu të ka dhonë mundësi. Pra, ata që e din, dhe ata që se din, inshallah do të mësojnë, dhe preferohet për çdo natë të lexohet suretul mulk, nga se Suretul Mulk e ndryqon varin e muslimanit. Allahu na ndryqof të gjithve varin ton, ja Rabbi. Allahu Dhul Gjelal thot, të barek e ledhi bjedih il mulk, i lartë madhruar i patë meta, është Allahu. Dhe tani Allahu Dhul Gjelal na njofton vetë vetë. Kush është Allahu? Të barek e ledhi bjedih il mulk, është i lartë madhruar, i patëmeta, pa nëksën lëke, është Allahu ai cili e gjithë bota është pranë e tij. Gjithë dunjoja është pranë e tij. Ai është Melik dhe Malik. Melik, sundus i gjithë botës. Malik, pronari i gjithë botës. Andaj Harunur Rashidi, rahimahullah, kure ka pasën për i vjen vdekja, i ka thonë dy fjalë.
Njona ka qenë ma agna anni malie, nuk më bëni dobi pasuria, nuk bëni dobi. E dini ju se pasuria njeriu të është e ati e di cilon, ajo që dhe mora me vete. Por, edhe atë pasuri që e themi ne është e jona, deri sa nuk ka ardhë momenti vdekis. Kur konstatohet se mo është smundje vdekis, atëherë do në të bëhet bujar, do në të bëhet gjumet, bëmirës, edhe thot, gjysën e pasurisë e lon vakuf, gjysën e pasurisë, jo, shëriati thot ndalë, tash e jotja është vetëm një treta. Këtë dhe unë jëmë gjallë, e gjallë më jeni sa ndi. Jëmë, alametet jënë për në tonë. Vetëm një treta është e jitja. Kështë, dytë tretët jënë të qëtër kuj. Pra jënë të trashëgjimtarë. Tha ma agna anni malije, heleke anni sultanije. Nuk më bëni dobi pasurije dhe mëra për i dore pushteti. Shkoj. Pastaj tha, o ti, që pushteti ytë është i përhershëm, ndihmohë këtë fukaran që i mbet pa pushtet. Melik, melik pra mbret. O ti, që pushteti ytë është i përhershëm, dhe pushteti ytë është absolut, ndihmohë këtë fukaran që mbeti edhe pa pasuri, edhe pa pushtet, do të dërzohet ty si kur ka ardhë në dunjo, si kur ka ardhë, që ashtu do të shkoj. E ledhi bjedihil mulk, vë hua ala kulli shej in kadir, dhe ajo është Allahu, që nuk ka penges, që kur doset diqë të bëhet, a i thot bëhme dhe ajo bon, nuk ka kush e ndalë. Tash, e ledhi khala kal maute wal hajat, është Allahu i cili ka kriju vdekjen, po edhe gjallëri. Ka dabe në nëherimi të gjallë, e mandivin vdekja. Allahu Dhul Gjelal thët, është ai cili ju ka kriju juve të vdekur, e pastaj ju ka në gjallë, e pastaj përsëri dhe të vdisni, e përsëri dhe të në gjalleni, edhe muatëher nuk ka vdekje. Kontum e muaten fe ahjaku, keni qenë të vdekur, a ju ka në gjallë. Thumë me ju mi të kum, pastaj përsëri dhe t'ju vdes, thumë me ju ji kum, pastaj dhe t'ju rinjall, vë i lehi të hësharun, dhe para Allahut dhe dilni, dhe dalëm një ditë para Allahut, inshallah me faqet barë. Ki Ramazan që kemi agjeruar, këto namaze që falim, ato sadakaje që kemi dhanë, ato punë të mira që kemi banë, inshallah në zbardin ftyra, në ditë që shumë ftyra dhe të nëzihën. E ledhi khala kalmaute wal hajate, aj që ka kriju vdekjen dhe gjallërin. Për çka? Pse o Zot? Allahu të kalzon edhe ajo që ka thot Allahu është mëse e vërtet. Li e bluekum e jukum ahsenu amela, që aj të ju sprovon juve cili për jush dhe bëj punë më të mira. Garoni në punë të mira. Sari unë, ila më këfiret i me rëbiku. Garoni, nëzitoni në veprat të mira. Se, andej, në tonë, atje nuk shkon as një valut. Atje nuk shkon as ari, as argendi, as dolari, as euro, as denar, as derhem, as... Me qëfar shkon atje? Atje shkon ameli sali. Li e bluvekum e jukum ahsenu amela. Allahu thot ju kam kriju të shofë cili për juve dhe bëj më shumë punë të mira. Bënë gara, o vlejdoshu. Bënë gara në punë të mira. Në punë të mira, pra në faljet e namazit, në agjerim, në zeqat, në sadaka, në hajrat, në respektin e prinderve, në edukimin e fëmive, në respektin e kujshive, në ndihmën e fukarave, të jetimave, garo. Garo dhe të ambushish bagajin tënd me vepra të mira. Poeti Arab thot, jam e mbi dunjahu shtegan, o ti që me dynjo je preokupu, wa garret hutulul emel, dhe shpresa e gjatë të kam bashtru.
الموت تأتي بغتة والقبر صندوق الأمل. Vdekja vjen pa pritmas, ne duhet ta pritim, po shumë thomi, e, se kam pritbe se dë vdes e filoni, po tja jetu e prit për vete se dë vdes, jo be ka të nërsjo, nuk jam ashtë i smund, jo, jo kërkush nuk vdes prej smundjes. Ne njoni e kish babën, tha, babë, tha e kam babën pa qef, tha shë Allah e fërcoft, inshallah, tha mërë frigem, tha se qështu njoni, tha u smund edhe vdic, tha shë jo, askush nuk ka vdek prej smundjes. Nëse kujtojmë se dikush vdes prej smundjes, apo prej virusit, apo prej diçka, gabojmë. A vdekja, sebepi, kryesori vdekjes, e di cilja është, e gjeli i caktuar, dhe ne nuk e dim natën e kadrit për ne çka është shkruar. Nëse jemi në fletore natyri që të tamrim Ramazonin tjetër, inshallah me vepra të mira. Nëse kemi dalë në regjistrin vjetor, që e kemi përmend, ka një regjistër vjetor, ka marrë me lekul mauti me vete, edhe mund të thotë po, po mund të më thotë, po unë se kuptoj. Mund të më thotë mu po mire ke veç atë emnin tonë të kam edhe së. Edhe atë emnin tonë të kam në regjistër, këtu. Që ka që ke numri në gëzofja pash hajrin, kur dhvi sekundi më shef mu të kryet. Me, inshallah me miqë dhe në vinë me lekul mauti. El mautu të eti bagteten, vdekja vinë papritës. Wal kabru vori, qka është? Sunduku l'amel, është sanduku i veprave, që vori smirë nuk pranoj ka qëtërse. Vori nuk qenë ka sunduku i dolarve, asi i eurove, asi i arit, asi i argendit. Ajo është sunduku i veprave të mira, sanduku, kofer i veprave të mira. Allahu na mundsoft. Andaj vlezër të dashur, Allahu dhul gjelal në ka kriju për ahiret. Ne jemi të krijuar për ahiret, për jetën e amshushme. Dynjaja është e krijuar për ne. Dynjaja është e krijuar për ne, jo ne për dynjon. Ne ta shfrytëzojmë dynjon, jo dynjaja neve. Kanë thonë, dynjaja është rob i mirë. Dynjaja është rob. Që dhe në thotë rob? Që ti e shfrytëzon. Është i mirë, valla. Dynjaja është e mirë si rob. Ta shfrytëzojmë me vepra të mira, por dynjoja është një zotni shumë i keqë. Nëse dynjoja bëhet zotni, jemi, unë e bëhem robi dynjos, shumë i egrë është, shumë zotni i egrë është, si robë është i mirë, ama më varet për mu, dynjon, a e kombon vend të robit, unë e shfridzoj, apo jam bo robë i dynjos, shumë njerës janë bo robë të dynjos, zotin arvi. Allahu dhul gjelar thot, kullo nefsin dha i katul mautë, çdo nefs, e këtu kemi ne një problem në fjalorin ton, nga varfëria e fjalorit ton, me fjalorin kuranor, me fjalorin pejgamberik, gjithë gjuhët janë të dobta, janë fukara, një është edhe gjuha jo. A e kini, po, si e spjeguen, di edhe hoxalarët, a tha, kullu nefsin dhe i katul maut, është gabim të thuet, çdo shpirt dhe të shuj i vdekin, gabim trashanik, se shpirti nuk vdes. Shpirti nuk vdes. Shpirti ndahet prej trupit. Njeriu përbëhet nga dy komponent. Njeriu bëhet nga dy kryesor. Trupi edhe shpirti. Ka qenë trupi dhe ka qenë shpirti, po kanë qenë veçmas. Trupi, kur krijohet fëmiu në mitrën e nonës, 4 muaj zhvillohet. Zhvillohet, rritet. A mos s'ka shpirta? Pash zotin, a mund dikush këtë enigmë ta spjegoje? A mjek, specialist, a internist, a qka do? Ne të ma tregon, si zhvillohet trupi pa shpirt? I vdekët, pa shpirto. A mos zhvillohet, rritet, formohet. Si e ka spjegu Kurani, ja? Ju kam kriju kështu, po mastej ju bëj kështu, po mastej. E pastej, Allahu dhul gjelal ja jep formën njëri. Edhe mosh pa shpirt. Pastaj vin me leku i dërguar special nga Allahu dhul gjelal. I thot Allahu dhul gjelal shkot e filoni se e ka arrit afatin 4 muj 120 dit. Shko, shkruja e gjelin, e riskun dhe si do tjetë. E din Allahu dhul gjelal si do tjem unë, a djem ka registru.
a i mirë, a i keq, si do jetë, din Allahu dhu gjelar, nuk ta imponon, nuk detyron, po diturie ti është aqë sa që a jetë din, thot shkruja, qka ti shkruja o Zot? Shkruja e gjelin, ku e gjel, ku i them një gjel? E gjel është e kur ndahet trupi, kur ndahet shpirti nga trupi, shkruja kur dë ndahet shpirti nga trupi, po edhe mo e ndamës, edhe mo shpirti, edhe mo nuk është në trup. Para se të futet shpirti në trup, i është shkrujt sekundi ki shpirt kur dhe dale prej trupi. Kur dhe dale, ka të bëjnë dhe mo nuk kanë funksionu. E një shembl të thjesht, unë ja lipi dikuj sa të hola u ha, borç, me afat saktum, edhe a i thot, ajde, ta nëshkrujmë, duhet të nëshkruhet, ta nëshkrujmë një kontrat, se unë të japë kaq para, deri afatin ketë, tim pas ta i këthen, a më kupton, e shkrujmë kontratën, a ma i paret edhe hala i ka në gjep. A me shkrujmë kontratën kur dhe ja këthej. E, kur ta shkruj kontratën unë, atër të qep. Meri. Allahu dhul gjelal e ka shkrujt shpirti im kur dhe dale nga trupi im para se të bashkohen, para se të futet shpirti në trup. E atër e frynë. E thot pejgamberi salazem, e frynë shpirtin me leku edhe shpirti futet në trup. Edhe pastaj ato nonat shtatë zonë thojnë, e kishte ndihë të gjallë. E po deri tash e ka bartë, ka qenë i vdekur. E di pse? S'ka lëviz, 4 muaj nuk lëviz. Po ti frihet shpirti, edhe fillon fëmiju në mitrën e nonës bën zhurmë atje. Subhanallah, pra, kuntum emwaten fa ahyakum. Deri tash çka kem 4 muaj të vdekur. Fe ahjakum, a ju në gjallë, ja u dha shpirtin. Mandej, thonë me ju mitukum. E që ki shpirti që ka hi në trup, e ka të saktume kur dhe dale. E ka të saktume, prej atëherë. Thonë me ju mitukum, thonë me ju hikum. Pastaj dhe të vdes juve, edhe pse vdekja nuk është përkthim adekfat, se tham njeri ju nuk vdes, transferohet, shpërngullet, e sidomos shpirti, nuk vdes. Nuk thuhet, çdo shpirt, nuk thuhet çdo shpirt do ta shijoj vdekjen, jo. Asnjë shpirt nuk e shijon vdekjen. Po çka është kjo? Po çka thot Allahu dhul xhelali, kullu nefsin. Po nefsin thot, nuk thot kullu ruhin. Unë di mirë arabishtën, ha? Edhe ju e kuptoni. Se nefs është tjetër se shpirt është tjetër se. E po çka është nefs? E tregom ti mua çka është shpirt, të kallëzoj çka është nefs. Këto gjëra jënë sekretet, Allahu dhul gjelal. O jes e lune ke ani roh, kulli rohë min emri rabbi, ve ma utitu min el ilmi la kalila. E kanë pytë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, qka në shpirti? Allahu dhul gjelal thëtë thuju, shpirti është qështje e Zotit. Ju nuk mund të arini të adini qka në shpirti, ve ma utitu min el ilmi illa kalila, se ju shumë pak, ju jeni të kufizuar në diturinë e juaj. Nuk keni kapacitet në trunin e juaj ta kuptoni çka është shpirti. Shpirti ekziston. Çdo njëri prej neve, ju kemi një shpirt. Kemi shpirt në trupin ton. Ama çfarë është shpirti? Shpirti është një gjë e gjallë, e cila funksionon dhe e shtin në përdorim trupin derisa të jenë bashkë. Kur të vi momenti, shpirti del, trupi shtanget. Për para i ndëgjoja pleshtë të shenë, qa ka njëri be njëri, qa ka njëri një frinë? Jo, vla, shpirti nuk ka frinë. Shpirti nuk ka frinë. Se nëse on shpirti frinë, dhe nëse vdes, që une, që frinë, a qita, anëzora frinë, a vdicja? Po jo, be, po nuk është frinë shpirti. Shpirti është diçka kretë tjetër, vetëm Allahu dhul gjelal e din. Po nefsi, nefsin e përdorim dhe njëherë në aspektin e themi epsh. Epshit, s'kemi që të remen, epsh i thëjmë nefs. Ama ki nefsi që ndahet me trupin, ki nuk është ai epshi, ki është diçka tjetër. Kullu nefsin. E, për ta kuptu ma thjeshtu, gjdo frimarës, gjdo e gjallë, a merë frim, a është e gjallë, gjdo gjallë që merë frim, dhëtë vdes, do më thonë dhëtë ndahet. Dhe të ndahet nefsi prej trupit. E pastaj, thumë me të vefaune u gjurë, kumë ja u melkijame. Nuk mbaron me kaqë. Shifni ata njerëzit që janë shumë të dobet, ata që s'kan iman,
po për fat keq ndonjëherë ndodhe edhe te muslimant, po unë kujtoj dhe shpresoj se muslimani nuk ban vetvrasje duke qenë i kthjellët në trung. Ati i ka lëviz diçka, i ka ndodhë çrregullim në mende edhe e merë hapin të bëj vetvrasje. Se muslimani nuk ban vetvrasje. E në Evropë me të madhe bëjnë vetvrasje. Janë bani mend para do viteve pa devalvim dolari, nuk e di çfarë, vetëm pse ka pas devalvim, ai si ka një miliarder, nuk i ka hub pasuninë, ai ka pas, po ka bën një devalvim e ju kanë bën më pak, ai ka bën vetvrasje. Ka bën vetvrasje se ka humbur mbejër sa gjë. Kë, ka pa iman, kësa i thonë pa iman, ha? Prandaj, ai që nuk ka besim në jetën e amshushme, kujton se me vdekje përfundon procedura. U kri, vdiq, bëj vetvrasje, u mbylli, ki kapitull, jo vllajdashu. Me vdekje hapen problemet e mëdha. O Zot. Po kjo dynjo është shumë e shkurt dhe shumë pak punë është kjo dhe hiç është problem në krahasim me problemet pasit ndahet shpirti prej trupi, kushtimisht pasit vdes, ndahet shpirti prej trupi, ne i thomi ka vdek. Jo, nuk ka vdek, po është transferu. Thumë të vëfaune u gjurakon, pasi të ndronë jetë, do të merë një shpërblimin, gjdo kush do të merë shpërblimin e vetë. Nëse ka bo mirë, do të merë sevapë, nëse ka bo kesh, do të merë gjunahet. Thumë të vëfaune u gjurakon, kur? Ja u melë kijame, në ditën e gjukimit. Femen zuhë ziha anin nari vë udhile lë gjennet e fekat fazë. Ajë që do të shmange, do të shpoton gjehnemit, Allahun ambrot të gjithve, u udhile lë gjenne dhe dhe të hinë në gjennet, fekat faz, a i ka shpëtu. Shpëtimi, alisa i shpëtimi me plot kuptimin e fjales, a di kur është o vlezër? Inshallah kur të hinë gjennet. Rahatia kur është rahat, kur dhe bëmi rahat? Inshallah kur të hinë gjennet. Në dynjo nuk ka rahat, në dynjo nuk ka rahat, disa ulemua kanë thënë, po, një piesë e rahatis është në dynjo. Kur? Kur e ke kry punën edhe jetu pushu, jo. Një piesë në dynjo ka rahati. Kur është ajo? Kur ti je në namaz. Kur je në namaz, ta dishtë se qatëherë. Edhe qatëherë nëse nuk të pushon zemra, edhe qatëherë nëse nuk të pushon shpirti në namaz, atëherë me të vërtet s'ka rahat në këtë dynjo. La rahat e fit dynjo. Fe me zuhë zi anë i nari vë udhile gjennet e fekat faz, vë me lë hajatu dynja illa me ta ul gurur, nga se jeta e kësaj bote është mjetë mbashtrus. Qashtu e ka kryu Allahu dhul gjelal që njëri ta donë dynjon. Dynjon nuk është ta që urejtur, por ta donë me mas. Të i bëhet zotri i dynjons, ato mos gabojt të i bëhet rob i dynjons. Për para si i ri, kër isha ndëgjojshë, valedzojshin do referate këtine intelektualve, kër vdiste dënjoj, pregadiqin do referate. Në atë referat ishin di gabime trashanike, që ne duhet t'i përmirësojmë ata. Edhe, alhamdulillah, njëherë mora guximin si i ri, edhe bona një intervenim, një përmirësim. Qëfar thuhë është ati? Shqyjo, musliman, me emën, me familje, me musliman, në atë referatin, vdekje para koshme në e murë shokun tonë. Atër ju thëshim shokë. Po ma mirë t'i shkonë t'kish mbetë. Ne imi vlezër, vlau jonë, thuj vlau jonë, inë në melë minune, ihve, muslimant janë vlezër, muslimant nuk janë shokë, muslimant nuk janë zotëri për një një kjetër. Stakfirullah, muslimant nuk bëhet zotë, njëri ju nuk bëhet zotë. Atër thëshim shokë. Vdekja e parakoshme, një vit kuqe për fund, e parakoshme, s'ka vdekjet parakoshme. Ne e murë shokun ton, shokun, jo shokun, vlaun ton, e tash jo beskish bon shok, ashtu pa, tash me i thonë zotri, pak bile paga, edhe zot, e ndini zoti filanës, tak firullo. Ma ka fundi adje, kjo që ne e murë parakohe, kjo ishte gabimi, ma ka fundi adje, vdekja e parakoshme nëndau me shokun ton për gjithmon, as njëherë. Nëndau për gjithmon, jo, ne nuk ndahemi për gjithmon, nëndahemi përkosisht, qka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Fatimes radiallahu anha, kur i përshpëriti nanën e gjatë, tha bia ime bonu e forë, se baba heca, a ju mërzit shumë, e cëkëndet, i përshpëriti nanën e majtë, këtë dini, krejtë,
e përshpëritja ju u inkuraju, u paku, u forcu, u qetsu. Kure pyti Hazreti Aisha, për çka tha ma ndemur u qetsove, tha mos u mërzit se ti shpejt do vishte unë. A gjithë Zotin a bashkoft, në bafqet e gjenetit, inshallah, o vlezër të dashur, se kjo jetë përfundon, mirë po nuk është ndarje për gjithmonë, është ndarje me afat të caktuar, vetëm një Zot e din, se sa është ajo. Dunjoja kjo është. Hasanul Basriu, rahimehullah, ishte njëherë duke shkruar, ka qenë një dietar prej tabiinve, ka jetu në Bagdad, ka qenë dietar që ka shkru, edhe ishte duke shkru në ndërhije të drunit, edhe për e shef një bubrec, një miz, e kishte marë një kokër gruni edhe umbitke. Nëherë shtynke, nëherë hiqke të këndje, nëherë menzi, ta qojë në fole, ta qojë në hambar, miza, edhe ajo duhet punoje, subhanallah. Që atine që s'kanë qeftë punojnë, i thomi, merë një shembul be mizën, miza që është miza, edhe ajo punon, e bartë në zahiren e vetë. Edhe duke e bartër miza kokërën e grunit, për shqyqon me habi, kur vinë një shpend prej lartë, e mori mizën me gjithë kokërën e grunit. Iku. Pak pas kohë e ertë një gjalliri, i mërzitur, i sëkëldisët, imam e fenditha, diçka ju më shqetsu, a banë me më thonë dhe një fjallë të hajri, dhe një ajet, dhe një hadis pak me më largu këtë sikletin, shi që të ri, i ri asaj kohë, të ri tonë kër mërzitën, sëkëldisët, jo vesh të rita, ma para e mbajni mend, tash pak ku ka rallu, kur dënjonin me gjlisë i ngrinë të fjallët, i ngrinë të paku këzdiste, edhe kia hudhke një cigare, ndize, se si ta ndizje cigare, më bëhet rafsh. Qëka për një cigare e zarë, mështë? Qëtë si thudhë cigare, o dhe thujë, që shko me rabdes? Po valla, kur ti dhënohet dikur, thujë, që salavat pejgamberit, o vla, kujto Allahun, o vla, që e të bon? Ose si ma, që ka thonë pejgamberit, si tjesh ullët, qohu, si tjesh duke ndetë hecë, merë abdes. Pse? Se hidhërimi është për shejtanit, shejtani është për zjarit, e zjarit me cigare nuk shimet, zjarit me zjarë nuk shimet, nuk shuhet. Andaj, erdi gjaloshi, tha imam, kështu tha më kandohë, tha jam diçka i mërzitët. E, more gjallë, a i dëshit që a jopje të mësil të mirë, more gjallë, tha kjo ardhë në një kohë, tha që edhe unë pak isha shqetsu, ha? Tha merdi gjunafa, shumë keq merdi se, që tu duke ndetë një bubrec, një miz, e barte një kokë gruni, u mundoke, erdi një shpend prej lartë, e murë, mizën me gjithë kokërën e grunit dhe iku, tha merdi keq. O gjefendi zoti që përbleftam, ke dhonë gajret, e, tha pse që kam, e mara veshtat të mësilin, ma shalla. E mora veshtë. Miza tha me kokrën e grunit është njeriu me dynjon. Si njeriu me dynjon. Rëbëdam, bam, kreta gje, bajteko, subo, dëpohet, upo, ujthnu, upajtu, bëbëbë. Tha dynjon. E shpendi tha që ka artë prej lartë, e ka marrën kokrën e mizën me gjithë kokrën e grunit, tha është vdekja, vinë e merë njeriu me gjithë gajlet e veta. Edhe vja ve një pik, u sosmo. Abe, edhi si thonën e paska ndrujt, ej, u paska rahatu, u paska kurtalis, inshallah është rahatu, inshallah është rahatu dhe inshallah rahatohemi me vdekjo, vdezër të dashur. U paska kurtalis, inshallah kurtalisemi, pejgamberi sallallahu a.s. kure shifke dhe një gjenazë, thonëte, musterihun au musterahun minhu, a është kurtalis, a ka pështu, apo kanë pështu, a është rahatu, apo janë rahatu. I tha njoni, kejtë se në kanë marvesh, pejgamberi ka folë shumë mënyrë alegorike. O zëtë, pejgamberi s'ka pas fakultet pedagogjis, as sociologjis, amo kur ka folë pejgamberi, ka qenë fështirë me marvesh, vetëm ato të menqëm, pa i ka folë me të menqër, sa ato të gjithë kanë qenë të menqër, qishë kanë kalu prej kufrit, prej shirë, ku të kanë pranu islamin, valla kanë qenë të menqëm, valla kanë qenë shumë të menqëm. A është rahatu, a jënë rahatu. Ja Rasul Allah, ne të kalëzëm ki që për e bartin këtë gjenazën është një. Ti e thua si kur me qenë kalabëllëk. Ja, ja, tha. Nëse ka qenë prej të mirëve, është rahatu. Nëse ka qenë prej të këqive, jënë rahatu. Ato qere që i kalon në basë. Prande kur vdes dikush ne themi elhamdu, u paska kurtalizme, ama ne kemi një gabim, edhe këtu ne kemi një gabim, duhet ta përmirësoj.
Kur vdes dhe një njeri që ka vuajt i paralizumi, smunt, me vita, si, thomi, u paska kur talis. Me vdek dhe një ri, në mosht, mirë, kështu asi, thomi, e, gjunahi bet, heret be pa vdek, në dhimet, ha? Subhanallah. Edha ajm që jeton majt piramides, mas miri, edha i kur vdes, kur ndron jet, kur taliset. E di pse? Allah. Njëherë këtu në Shkup pat vdek një dashamir, mashallah i kishte edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin ekonomik ishte mirë, e ndroj jetë, pak i ri, e kur e nxorëm gjenazën kadera, njoni mu afru, tha hoxë, më dhejmet që ki, thash pse, tha pa lehet bë kjo shpive, bukur bë tha. E kishte shpinë e miraj, e këti vinke gjunase e kalon shpinë e mirë. Thash tja e një këtë vla, a e një mirë, po tha e një, pa e din ti qka thot feja për këtë? Tha jo, e thësh. Me pas mundësin e me i dalë për para, e me ndalë, e me jashpalu ftyrën, e me i thonë, o vla, a i e bre pishman se të qojmë, a di qka thot, a për shketë më kini ndala? Ik, ik. Po valla, ik. Unë e thomë kështu ka të ndarë që ta kuptojmë, ama, këm hadis për këtë. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë, kur vdes i miri, thot, agjiluni, agjiluni. O, më shpejtoni, më shpejtoni. Kur vdes gjunahtari, kriminali, zullumqari, a di çka thot, ahiruni, ahir, o ma ka dal be kum qoni. A di pse? Tu ditë e din ku janë të shku. I mirje din se kur vin me lekul mautit, ja marrë shpirtin, ja tregon një fotografi të bukur të bafçeve xhenetit, wallahi, villat, shtëpit, pallatet, bafçet, bazenet, lulishtet e kësaj dunjoje janë zero në krahasim me ato çka e shef ai. Edhe muaj menta gjiko, s'ka të bëjmë me këtë mëndëse e ka marru, duhet për një 2-3 vjetë të renovoje. A gjithë dhe shkoj se renovon mu. Tha, aj, tha, valla mu mu ka dhimë, të shmës të dhimë taj, për të dhimë, në dhimët neve vetë jonë. Se, vëzër të dashur, me lachet, para se që amore në shpirtin, ja të regojnë një foto të bukur të mirë, edhe kur ndahet shpirti prej trupi, kur ndahen të di komponent, edhe me njëheri ndrohet emni. Filoni njërët. Si ti del shpirti prej trupi, qka i thonë mande? Gjenaze. Nuk thonë ku është filoni. Me thonë ku është filoni, thonë, për të e se dibe ka vdek. Pa, që mësi që ditja ato, duhet me thonë, ku është gjenazja. E që gjenazja, që kujta shohë gjenaze. Ta mamë gjenaze. Kur del shpirti nga trupi, ku shë nëzirë shpirti nga trupi? Me lachet. Ka me lachet të rahmetit që janë nëzirin del nga dal, ka dale me mëshirë, javash. Vëllaj, agonia e vdekes nuk ashe lehet. Allahun a letë soft. Ka thonë njoni, inshallah nuk bashkohen sekretul mauti me a hasretul fauti. Sekretul maut dhe hasretul faut. Sekretul maut është agonia gjatë daljes shpirtit. Inshallah nuk sprovomi, po vritesh diçka, ose kes, smundje, sa e sikletshme është. Po deri te dalje e shpirtit, e di edhe sa ka? Allahun e letësoft pra. Melekul mauti, që janë dhërë shpirtin, dal nga dal, ja u dorëzon që ti në dy melekve. Cilave? Qëtë dhije? Njona në kratë gjatë që në ishkruun sevapet, njona në kratë majtë që në ishkruun gjunahet. Melekul mauti ja u dërzonë, e di pse? Se këto e kanë shoqënu gjithë jetën, të janë shumë shokë të ngushtë, tanë jetën me ty i kanë qenë. Enë ti kanë registru veprat. E melekul mauti ja u dërzonë këtine, këto e marin shpirtin. Neve në mbetet trupi, neve në mbetet trupi, gjenazën. Qka kemi detyrë ne të bëjmë? E kemi detyrë të lajmë, të mbështjelim, të bëjmë gati, të parfimosim, të mbështjelim me qefin, të veshim një katesha, pa gjepa, qefin. Ne këtë punë e kemi. E shpirtin, kush e ka ndorë? Shpirtin e kanë shto dy me latje. Qka bëjnë ata? Ne e lajmë trupin me ujë, ata e parfimosin, shpirtin me parfim gjeneti. E parfimosin. E pastaj në vend qefinit, e mbështjelin me një mindil të mëndafshit gjenetit. Shpirtin, e tash, mësë më thosh më hoqë, për sa është e mindili, sa me sa. Ne imi të folë për shpirtin, hoflaj dashur, jo si qefini, qekash, shko meri 12 metrë, shko meri 4 metrë.
A është mindili mëndafshit gjenetit. As mindilin e mëndafshit gjenetit së mund të imaginojmë. As mbështjelën e shpirtit me mindilit mëndafshit së mund të imaginojmë. A më pasi pejgamberin në spigon, amen na vë sadakna. E mbështjelin, e parfimosin dhe e marin e ngrejnë nalt. E ngrejnë nalt atje, shpirtin e mirë. I vjen era parfim. Parfim gjeneti, e diqka të më thonë parfim gjeneti. Me lachet, shpirtat e pejgamberve, që ka lartë, e nuhatin aromen e parfimit gjenetit, e nuhatin në gjithë në qilë, lartë. Edhe thonë, more po vjen era mirë, po vjen, ato, këto me lachet të regojnë, thonë, e, këtu pari, është duke ungritur, shpirti filanit, birit filanit, ja përmendin emnin dhe emnin e babës. A diçka thonë ato, urime i qoftë, lumë për ta. E qojnë atje naltë në gjennetul me eva, ta shohë vendin, ja të regojnë, edhe i thonë, atë pëlqejti, këto di shokët e jetës, atë pëlqejnë ki vend, elhamdulillah, o Zotë, për, njo, ju thot me lacheve, e kam një lutje, e kam një kërkejes, ha, folë, mësë më qojnë i prapë në dënjohë, pashë Zotë. Aman, mësë më këthejnë, dënjohë një katastrofë ka qenë, a më hoqë ka jetu mirë, aj që jeton mëjtë piramides, mësë miri, thot mësë më qojnë i, aman, a di shka i thonë, ne, a që më nuk të qënë në dënjohë, a më edhe këtu sënë të lomë, këtu të kemi, pa, të kemi prunë vesh të ashofsh, ku e ki vendin, a keni pa këto delegacionet vetë, kur shkon dhe kundim dhe një shtetë të hujë, misafir, të marin ato që të kanë pritë, qënë hoteli, leteshat, të japin qelsin, dhe t'je din ku e ki vendin, edhe dilmandi, dhe vish ma vonë, edhe shpirtin e këthejnë, i thojnë dënjo sënë të qëmë, ama edhe këtu sënë të lomë, vesh ti tash e din ku e ki vendin, elhamdulillah, e bin përsëri, o vlezër, ku e bin, pran trupit, karshi trupit, ati nga, e din kush e lanë, e din kush qetuj, e din qka flasin, e din qka bëjnë, edhe kur shkon gjenazja të vorët, shpirti është paralel, jo mbrenda, paralel është edhe shpirti, a? Mirë po për fatë të keqë, njërzit tonë bëjnë muhabet si ndarësën. Ju a shefni bej, a shefni kujni të shku bej, të vorët, për ki vla juj, kjo motra juj, kjo nëna juj, njërë gjeke me ju, tash ka hinë sandik, shpirti shkon paralel. A ndali be pak kujtohi Selefu Sali, generatat e mirat, parët, kur kanë shku në vorrim, kanë qajt me zonë, shumica kanë qajt. E njonin e kanë pyti, kanë thonë, qka e kije ti këtë? Ka thonë, ta shamire, njof. Po shumë qajke? O ka thonë, nuk e qaj atë unë. Ha, e qaj halin tim. Se kiu ka kur ta lisë, e ka dërzu shpirtin, e ka kaluni një shkall të vështirë. E une edhe mos e kam kry këtë, e qaj halin tim. Me qavet veten, me bo dua për atë, e merë mbas shpirti edhe trupi paralel deri të varri. Futet trupi mrenda edhe shpirti me ton, vin me lachet, e bojnë sual, men rabuke, kush o zoti jitë. Na e kemi mësu kështë o gjallarët atë talkinin, thuj la ilahe ilallah. Po njështë aja ka thonë bërë, jo valla nuk e kish me rak gjamina më, qëta i tja kujtojmë, edhe mrenda kam betë ngusht atje, thuj, aja, si të ketë thonë, hiqë mos i thuj se ka me thonë. Si të këtë thonë. A më kuptoni? Si të këtë thonë, la ilahe illallah, la ilahe illallah, gjithë jetës, o Allah edhe me si thonë, nuk prish punë, nuk jam ekstrem, thonë, mos ja këndo. A më nëse ka thonë, hiqë s'ka nevoj, po që se s'ka thonë, hiqë si bandobi. Po që s'ka qenë, ila ilahe illallah, duke qenë gjallë, kretë gjemati me i bërtit e thuj, u kam bydhë. Vinë me lachet e bëjnë sual, inshallah, japim provimin edhe i qelet një dritare për i dritareve të bafqes gjenetit. Atje e presin ata që kanë shku baba, nana, kushtje e presin me gzim. Ata nuk thojnë ka vdek filoni. Jojo, ata nuk e përdorin fjallën ka vdek. Ata thojnë ka ardhë, ka ardhë, subhanallah. E pritin me gzim, e pytin për vete, për familjar, për dashamir, e pytin me lachet ju thojnë, linje pak me të pushoj se ki u ka lodhë, ej. Ki nuk ardhë për dogonës blacës, as për tabanocit, u ka lodhë, jo. Ki ka ardhë për i dynjohën, jo vla linjën e të pushohë, me lachet intervenojnë, mirë po ato kanë pushohë edhe e pysën, filoni, e tash këtu është me rëndësi. Këta që ndrën jetë edhe shkojnë, edhe i njofin babët tonë, prindët tonë, këto jënë si me qenë posta, lejmtarët. Edhe i thot, filoni, gjalliot, mashallah, me Ramazan, me zeqat, me punë mira, a i mburet, kënaqet,
Po me bo me i tregu pun të këqia, a i mërzitet, mërzitet. Pra pun të mira i gëzojnë të vdekurit ton, pun të liga i mërzitin, dhe atëhere a i futet në turme në atyre në bafqet e gjenetit, edhe që ati do të presin në jetën e berzahut deri në ditën e kiametit. Inshallah, këto fjalë që ja kum thonë vetës njëherë pasta juve, na bëjnë mirë, ne nuk dum ta frigim një një qetërin për vdekë, jo. Vdekja është gjonë kretë normali, edhe nuk do në thotë që të bëmi parazit, eje, po si ta uqa, hape, më shkon shkollë, më do vdekë një ditë, ja, nuk thash ashtu. Po si ta uqa, do vdekë një ditë, heq më shkon punë, asë kështu nuk është. Jo, po çka tha sallallahu alejhi dhe sellem, me këtë ta mbylli, që të mos na përzihen gjërat. Çka tha sallallahu alejhi dhe sellem? Nëse dikush prej juve e ka marrë një pemë ta mbjellje, e ka marrë një drunë të pemës ta mbjellje, e ka falë sabahun, para se të lindje dielli, këto janë mesazhe. Çfarë mesazhi është? Para se të lindje dielli ai ka shku ta mbjellje, jo në orë 10, 11. Ai tash në Ramazan pak më atë, por rinia jon deri në 10 flen. Subhanallah, deri në 11 flenë rinë gjithë natën. E njonit i kishtonë babaj vetë, o birë bre, hajde bre birë ma herët në shpia, amman bre birë ma herët, qashtu jonë ato që rinë natën në për kafe, e flenë ditër, edhe një ditë e runë të dera, baba të bot dalë në saban gjami, a i të hi mrenda, ha babë, tha, para sabahit ko mordë, a ka ma herët, dhe mik herët ka, para sabahit. E ka mordë të mbjellë një pëmë, të e bon vendin hazër, kur e shef dritë po, deli jo. Shë që deli s'ka. Kur e shef deli ka lindë ka perendimi. Një ditë dhe dvi dita që deli dhe të lindë ka perendimi. Është alamet kiameti, me hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E tash para do një kohë, na tregojnë. NASA, ai sateliti amerikan, NASA e ka zbulu se deli dhe të ndryshon rotullimin, e dhe vit dita që një dit dhe lindje ka perendimi. Kujt i kalzon? Ti mu muslimonva? Pa e di kur e dim në këtë. E di kur në kanë të regu e gjallarët se dili dhe lindje ka perendimi. E dim në këtë punë. Ka thonë, të e mbjell pëmën, lindë dili. Kur lindë dili ka perendimi? Qka do me thonë? Kur lindë dili ka perendimi, mo kiameti është në pra. Tha sallallahu alejhi dhe sellem, mos talon e gjista. Në ta mbjellje, në ti qese uj, në ti shërben mirë. Jo, Resulullah, pa dhe këtë kuaj drunë të bojë kokra më? Jo, tha, nuk ka kuaj. Po pse t'ja bëjë hizmetin të mos e lenë gjimës, se Allahu nuk e donë punën e muslimonit të lenë gjysë. Dhe si t'a bojë mu kemel komplet, Allahu Dhul Gjelal do t'i jep aty se vapë, si kur t'i shbojë drunë e t'kishin hongër njërzit një 20 vjetë, 15 kishin hongër, a i se vapin do t'a mere. Dipse e kam bjevë, të mos e lenë gjysë. Pra me ketë na e kuptojmë se pëse përmendim vdekje, nuk duhet të tomë në mësë aktivizomi. Më te për duhet punojmë, më te për duhet mësojmë, më te për duhet kontribojmë, se jeta është e shkurt, vjen momenti edhe dalëm për i kësaj bote, si që kanë dalë të gjitha të paranesh, po e lusim Allahum dhu gjelal, dalja i onë për i kësaj bote tjetë me iman, tjetë me shahadet, tjetë me besim në Allahum dhu gjelal, dhe me vetët i marim veprat e mira. Këto veprat dheri ta që kemi bo Allahum na i pranoft, edhe dy dit na kanë betohë vlezër të dashur. A shkoj Ramazani, që shtu shkon edhe jeta, edhe dy dit Ramazanit, ti shfridzojmë nëse jemi ti shfridzojmë me veprat të mira, insha Allah ta'ala, edhe të jemi pra atyre që kur të na vinë me lekul mauti, ne të gëzohemi, mos të rishtohemi, kur të him në varë, të vinë me laqet, të nabëjnë sual, ne të gëzohemi, se piqet i dim, elhamdulillah, i kemi pas në shpirtën edhe në zembër, dhe Allahu Dhul Gjelal, ma të që kemi përcjell paranesh, në bashkoft në një bafqe për bafqeve të gjenetit në varë, e pastaj në bashkoft në gjenetul firdaus. E kulu ka u lihadha, vëstakfirullahi li velekum, wa akhiri da'wana, en elhamdulillahi, rabbi.